Kryetar, digitalizimi i mësimit. Krejt shkollat janë të mundu më bo digitale. Kur ta mërmenja që kë proces ka me përfundu 100%? Në është me ardhë në tabel, edhe kujdes e këto je me notë. Këto që të përgjigje e ki me notë. Tash me digitalizimi i shkollave në kryeqytet ka ndodhë. Pra nuk është diçka që ne po e premtojmë për të ardhmen, është diçka që kemi bërë realitet. Secila klasë ka kurrikulën digjitale, secila klasë ka panela smart, sikurse kjo këtu. Edhe po e shihni që këtu tash është për te shkumësit. Domethënë nuk është më shkumës, mund është me vizatu, me pastru, me rujt. Edhe normal që elementi tjetër shtesë që mund është me bo këtu është me u ndërlidh edhe me internet, me gjana tjera shtesë, pra me informata, me i rujt po ashtu në audiobooks, dokumentat të ndryshëm, me u ndërlidh me bibliotekat të botës, pra për me marrë informata në secilën librari botërore, pra kemi qasje në informata kudo e kurdo. Edhe kjo është një element i avancum i shkollimit, pra këtu po i shihni edhe klasa është e dizajnuar më ndryshe se që ka qenë më përpara, pra jemi të fokusuar edhe në punë ekipore, sepse është me rëndësi shumë të madhe që fëmijët të mësojnë edhe të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, po elementi ky që po them që tashmë jemi për te shkumësave me panelat digjitale, po ju mësojmë për herë të parë edhe mësime për inteligjencën artificiale. Prishtina sot është e para prej 6 të parët në botë që në kurrikulën në shkollat tërditore kemi edhe mësimet për inteligjencën artificiale. Pra jemi për te çfarë do pritshmërie, jemi faktikisht lider në region, e në Evropë, e po themi jemi të parët, 6 të parët në botë. Tregam sa shkolla tjera janë të ardhur për mësimin gjithditor edhe me sa shkolla përfundon procesin. Tash e dini që kemi 12 shkolla deri tash, deri në 4 vitet e ardhshme kemi me pas të gjitha shkollat me mësim tërditor, jemi duke ndërtu 10 shkolla, 7 i kemi premtu, po 10 jemi duke ndërtu, 3 prej tyre kanë përfundu edhe 7 tjera janë në përfundim e sipër. Kjo ka më na ndihmu shumë që ta bëjmë këtë tranzicionin prej shkollës me 2 ndrime në shkolla tërditore. Jemi tash në diskutim edhe me bankat të tjera edhe për 5 shkolla tjera shtesë. Pra, përveç këtyne 10 që jemi duke ndërtu, 3 kanë përfundu edhe 7 në përfundim e sipër, i kemi në planifikim edhe 5 shkolla tjera shtesë. Edhe kjo e krijon mundësinë që secila shkollë të jetë me mësim tërditor, pra të kemi, po them tashmë veç kemi kurrikulën digjitale, kemi panela smart, po ja mësojmë edhe inteligjencën artificiale, e cila është në ndërlidhshmëri me kurrikulën tonë digjitale. Kemi shkollat ekzistuese, pra në këto 12 shkolla vetëm se po e bëjmë mësimin tërditor me ushqim të nutricionistëve. Kemi kurrikula ekstra ku i mësojmë për film, art, kultur, programim, kodim, sporte, që ndihmojnë në avancimin e mund të qeshëm të fëmijëve tonë edhe nga aspekti mental edhe fizik. Kryetar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë, kënaqësi.